Në përmjet një videoje në Facebook me dëshmi nga njerës të cilët i quan real dhe jo aktor, Kryeministri Rama tregon se qeveria e ti në 3 vjet ka shlyer rreth 11.5 milion dolar borxhe për rreth 4.000 familje të dëmtuara nga përmbytjet ndër vite, duke thënë se nga koha e qeverisë pararse u trashëguan rreth 16 milion dolar borxhe vetëm nga dëmet e përmbytjeve nëpërmjet një statusi përshkrues. Rama shpreh se qeveria nuk i harron asnjëherë detyrimet e saj ndaj njerëzve, gjë e cila i bën të ndryshëm nga ata që qeverisën përpara tij, por edhe atyre që sipas kryeministrit qëllojnë me balt ndaj qeverisë. Kompensimi nga përmbytjet shkon paralel me paketën e solidaritetit të shpallur nga kryeministri në fund të vitit 2016, ku përveç shpërblimeve për vitin e ri, çdo fermeri që kishte humbur lopët nga sëmundja e gjedhit, qeveria do t'i kompensonte me një fond prej 3 milion dollar për të zëvendësuar çdo kokë lope.